Jena këtu me reportin e zjarrfiksave të Mitrovicës, cilët pasi e morën vesh që Dudës i kanë ardhur ato urgjentisht, po shkojnë me ja shy mustracionet, se s'pjedhazni ato që rrotullohen, që që thuni. Sirenat nuk i dhezëm kurrë se gjithë na thirin paushall. As ujë me vete s'kem, pasha zotin. E qysh e nalni zjarrin? Ja fusëm shurrë. Prej ka je ti, çiko? Prej Mushtishti. Na po pesh me ujë për një çeshme. Hajde shpejt. Edhe dajt pas kanë ardhë. Mirë mrama për shpejt. U lëmë të prit. Ki dore, ma zotni. U met seriali gjysën e du me shku me këqyrë. Na thanë me prit që tu, as jashtë s'po na lojnë me dalë. Lut na rrene qetë pa panik. A mort vesh? As shkijet s'na ka bërë qështu. Veç pak, a e përdor ti Facebookën? Jo, ne kesh ka folin Skype me djalin, ma lanë gjys. Ti në kamerë, a pe, a pe sheh qa po na bujnë? Kesh të fol me djalin Skype? S'di që ka re mu. Ma na lënë gjys, s'po më lojnë me fol. Qa gjithë kjo zhurmë, bre, qëtësi. Hajde, hajde një jo me mu tash. Shpejt. Kush e kë? Ej, ju lutna, zoj, rri që aty, që tash na po shkojna me marrë Dudën edhe gjithë që ka në kontrol. Ej, ej, rri, rri poshtë po të tham, rri që aty të rëzbëthën që tash na vina. Hajde, hajde, lej, lej ata. Qa u bë? S'dina, e morëm një telefonat edhe na thanë me ardhë shpejt, të urgjent. Oj zoj, po s'jam të fol serbisht nonja qifsha, rri që aty poshtë prit. I ma në shpidhim. Qifsha rëdin, s'marrin vesh, por drës që aty. Qifsha rëpt në pellë ti qi. Qa, qa po të me më thonë ti te fik? Ej ti papak, ajde më rtheu të poshtë. Qëri bre pa pokat, hej, nanën. O, është drepën poshtë, se po të njeki karë! Më falë, veç pak. Ajde, a je gati? Që, që veç të mësoj tekstin. Ajde, nisja pro. Po shkojmë. Gjindemi këtu tek dera e Dudës, ku policia e Kosovës po kryen një operacion tepër të rrezikshëm për arrestimin e shumë pritur të Dudës, e cila ka mbajtur nën okupim këtë ndërtesë dhe gjithë banorët e Mitrovicës. Një ashtu, ah! Hajde me qetësi, as një zhurmë, as një zhurmë mos të një, heq. U ta qifsha të o bila! Shiko, shiko emrin, shiko emrin. Duda. Puta qifsha mutra. D, D, dud, dud, QCO, jena, jena orë këtu me të marrë, me të mirë, nuk po, o, o karë, nale atë dritë, be! Nale, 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 mos... Dud, QCO, s'ki, s'ki pse mu bo nervoz, na kena orë këtë veç me të arrestu, ta bojna qarën diqysh, dud, oj, dud, dud, ort, ort, rri, rri ort, rri ort, mërës, rri ort se po ta qifa mirë, rri ort, ort, Zon, zoni mos tani. Bëma, bëma, bëma çat. Bëmi çatu. Hajde, hajde. O ta, o ta qiva nanën. A ta qiva nanën. A ta, ta. Hajde, heqa, heqa, një, dy, një, dy. Na banorët e këtu i thonë e dën ja kena kalu mirë, pej që u le kjo Duda me torturime, dhunë, çka mos kena pos. Unë e moj n'men një herë pa desh cullak, pas shtirra stadionin mu sill 200 herë. Edhe nuk është fair kjo punë, nuk mujti policia e Kosovës me arrestu, nanën ja kajsha. Qa ky shtet? Hajt natën e mirë. Zotni, a mëni me na shtu naj sen rreth Dudës, sa e njefni, sa keni pos kontakt me të, a ju ka nguc? Vallojnë, unë e s'di gjo veç vetë e gruna është të din aj sen. Qa me thonë për të, ajo u kone poshtër, e pa ta pa njerë në hymje cullak. Culla kish dal n'hymje mu la, që si vjen marre non nja kojsha, qëto vjet i kom bo, s'ka bo vaki kurr me dal ashtu. Oj gru, oj gru, ta rro sa shput pasha zotin, shele. Se na gjuhet neve ma. S'ki shtet, se me pas e arreston. Na e kena një malket pujst, te, te hymja pujst, ele, a din në pujst, ele një el na pa gjujt me uj, me uj nxehtë, E kish nxehtë, na, na ka gjujt, na ka Oj glu, mos, mos fol me, mos më shti me ti karate. Pse le ti që aty? A more vesh? A ju ka maltretu në herë kjo? Po, na, na më ka maltretu, e ki, na gjujke pi naltit, pi balkonit, une, se na pojst e kina malketin, na gjujke uj pojst, pojst. Up. A je tu ti pej Dudës? Po qe veç pak prit unë qitash menjëherë veç t'i kqyri qëto flok a kamera dhez? A po a? A nis qitash përgjigj nëne. Mm, po, na me Dudën nuk e kena pas punë të mirë, kështu Po, qysh me thonë, mu s'm ka hangër kari për të fort, se i njoh këta prindt e sajna, janë të këqij, po i kom babën e sajna e kom pas shok në klasë, e une s'kom vet kurrë për ta, une nanën ja kom dalë ja kom qi, edhe s'm ka hangër leshi për të, a pe din, kështu që i bëj thirrje me dal edhe me arrestu Dudën, Me ja qi robt, me çu n'burg t'burrav edhe le te kapin qaty le te qin. A ja, a ja ke nis me inçizu a? Po ça s'po kallxon dreqi t'hongt që qitash të bona gati pak. Qysh po dokna? Cute a?